ndërura dhe shumë respektuara familje dëshmorit me D. Haziri, të ndëruar familjarë të dëshmorëve të kombit, invalid dhe veteran të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ndëruara kryesuese Sonja Pasholli, përfaqësues i kryetarit Zoti Shalla, ndëruari Kurtan, Faton, organizatat e dalë nga lufta dhe i gane vështre, dhe primtare, adhëtare, qeshtis kontare, gjithë jotë praneshëm që sëtë jeni pjesë e shënimit të 25 jetorit të rënjës e dëshmorit të kombit, që kjo pjesëmarrje po thotë mjaftueshëm për këtë akademi përkujtimore, se ky masivitet po të regon që ne dim t'i nderojmë dëshmorët, dim t'i respektojmë, dhe gjithsesi ky masivitet është edhe kërkesë ndaj institucioneve në nivel qendror, që krahas kujtimit, krahas respektit, krahas vendosjes së shenjave të kujtesës historike, që japim edhe vendin meritor. Duke orë këtu, më kujtu që kam lexuar dikon qendrimit e të madhit veprimtarit të pajepur Hasan Prishtinës, që në një moment kishte kërkuar për të rritur lirin, ai kishte theksuar se në vend të frikës guxim, në vend të fjalës veprim. Pra, kjo vazhdoi edhe me tutje nga pasuesit e këtij veprimtari, të cilët e majten gjallë këtë ideal të pashuar, dhe kjo u arrit në këtë pjesë të adhëllit tonë përbashkë formë luftës së lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pra, sot, kur e nderojmë me dijen, i nderojmë të gjithë dëshmorët e periudhave të caktuara të historisë publike shqiptare, pa të cilët veprimtari, pa të cilat luftra, jo vetëm që nuk do të ekzistonte lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës, por nuk do të ishte as sot e lirë. Dhe sot, kur i kujtojmë gjithë këto ngjarje në lakadredhat e historisë vjetra të reja, atakohet ajo më e shenjta, lufta e lavdishme e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Andaj, do të ishte kërkesë e jona përbashkë, sidomos si organizata, që qytetarë e institucione duhet ta dinë dhe duhet ta vlerësojnë luftën e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës si vlerë e secilit, sepse të gjithë po egzojnë këtë liri. Pa drejtësisht sot, në hapë gjenden krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Gjenden ata të cilët organizun, mobilizun dhe themelun luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe ju e dini, ne si organizata, jo vetëm këtë gjykatë, por asë një gjykatë pas përfundimit të luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila ka ardhur dhe është themelun në emën të drejtësisë dhe ka bërë pa drejtësi, nuk e kemi njohur. Dhe këtë, përderi sa bën pa drejtësi, nuk do të njohim. Hashim Shloqi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, Shala, Cale, et të tjere, do të dëshmojnë dhe do të faktojnë luftën tonë të drejtë dhe të pastër, dhe ata mas mire do të argumentojnë atje që nuk ka forcë, që vendore, që ndërkombëtare, që mund të anjellosin këtë luftë, që mund të baltosin këtë luftë, që mund të barazojnë me gjithë atë që farë ka bërë ushtria dhe policia sërbën Kosovë, e cila është dash të gjykohet, e cila është dash të jetohet, e ku një gjë e tillë nuk pëndohet. Dhe duhet përsëris procesin e madh që ka hapë kjo luftë e lavdeshme e ushtrisë shqiptare të Kosovës, që e sodi lirinë, shirimin dhe kërkesë vazhdueshme jetë që të realizohet bashkimi, besoj që nuk ka furt që mund në ndalojnë këtë rukëtim.
dhe këtë rrugëtim, duke i çmuar, duke i nderuar vlerat tona kombëtare, duhet të ecim së bashku. Dhe nuk ka forcë që mund të kriminalizojë një luftë të pastër dhe drejtë të cilën e ka bërë ushtria qlimtare e Kosovës. Lavdi me dhivë, lavdi gjithë dëshmorëve në gjitha periudhat, kudo dhe kurdo që kanë rënë, nderë dhe respekt për familjen, nderë dhe respekt për jutë praneshën, nderë dhe respekt për gjithë ata që punojnë dhe prunë që amaneti i gjithë dëshmorëve të realizohet një ditë. Ju falenderoj.